Jemi rikthyer, jemi rikthyer, e pa besueshme, por e vërtet miqtë dashur, jemi live në TV dhe në radio 105.7 dhe jo, nuk kemi hipopistin e radhës, as nga këto këngëtarë që kanë bërë një klip te Banaku aty me gocat bukra, me goca kështu. Ka gocat bukra, ka dhe çuna simpatik, por është një tjetër zhanër muzikor, është zhanër operistik. Në fakt, Berati do bëhet kryeqendra e muzikës operistike, e kulturës, dhe do të jetë në data 18 dhe 20 korrik. Po mbi gjitha me një nën vizim të 20 korriku për dhe isa është dhe nato finale. Dhe kemi protagonistët e natës finale, Fatjon me City dhe Lina Paleva. Mirë mqes, mirë mqes. Mirë mqes. Si jeni ju? Mirë, jasë shumë. Ju presupozojtë që duhet keni zët thellë të trajnuar, po dukeni si kur endes keni bërë ato vokalicet e mqesit, apo? Jeni sikur po e ruajm pakës. Mos u kurseni, mos u kurseni se do detyrohem të jem kështu agresiv, pastaj edhe do sakrifikoj vetë, pastaj më tregoni pak festivali multikulturor i Beratit. Çfarë do thotë njëherë para për Beratin? Hajde. Me radh, si ta mendjeni kështu. Me radh. Si ishte pyetja dhe edhe njëherë nga e para. Festivali multikulturor i Beratit, çfarë do thotë në radh par për Beratin? Po, kjo është edicioni 6 i festivalit. Kjo tani është bërë një traditë e përvitshme për njerëzit, për organizatorët edhe për Berata si vet. Njerëzit pak në impaktet që unë kam ndjekur edhe vjet, kam rastisur që t'jem pjesë e netve kur u zhvillote festivali, kam rastisur që t'jem festival edhe kam ndjekur. Festival Dashës. Festival Dashës. Okay. Kështu i ndjek nga mbrapa të gjitha. Siç duhet. Dhe kam parë që dhe nga Berata si kjo gjë u priste shumë mirë, madje edhe mezi prisnin ato ditë kur festivali ndodhte. Festivali zhvillohet. E megjithatë interesant është fakti që duket sikur të paktën sa i takon shqiptarëve ka një paragjykim që ja bëjmë njëri tjetrit ndoshta që nuk kemi fort art dashës të një arti të kultivuar. Po, vendet e kufizuara të teatrit, të operës dhe baletit ndoshta na e kanë krijuar këtë paradigmë. Për të thrasë Adelina, e ke problem? Patjetër. Ty si duket, si është perceptimi edhe ajo që ti ndjen në raport me publikun? Për te komunitetit artistik flas. Po. Në fakt është disa ata herë që më paraqitem në Shqipëri dhe gjithmonë e kam ditur thot atë dashamirësinë e këtij publiku, një publik mjaft i ngrohtë. E kemi, atë që e kemi. Vetëm mos apliko për shezlon, se aty të ferim. Edhe, po dhe pushimet shpesh ka mardë kështu. Dukshëm, okay. Zdo mos jukë është fantastik. Mund të them do të thot që... është i gabuar këj paraqykimi që ne nuk e duam operan, nuk e kuptojm operan dhe muzikën klasike? Unë mendoj që me gjithë këtë traditë dhe me gjithë këto shfaqe dhe aktivitetet shumëta që teatri operas do të thotë po i bën dhe posaçërisht me gjithë këtë kapacitet të këngëtarëve të rinj lirik, nuk ishte me mbijetu në qoftë se publiku nuk ishte me ardhë dhe me ndëgju në fakt, sepse këta çka po servojnë po del që të jetë mjaft frytëdhënëse përderisa po kanë publik të bollshëm. Nështëta për publikun ma shumë kësha mujtë mu përqëndru dhe posaçërisht në aktivitetet edhe në Kosovë, kur në fakt na i kemi, do të thotë, jemi pakës ma fatkeqme një farë forme sësa këtu në Tiran, për faktin sepse ni nuk e kemi një sal të denjë koncertale. E kuptoj. Që tash më është bu një farë loj teme mjaft aktuale në Kosovë, po... Dhe popsojmë jo vetëm një artistët, por popsojmë naturisht edhe publiku i cili po vjen dhe për shkak të një lloj jo komoditeti infrastrukturor, themi nuk po kanë shpesh rast ku me ulë, sepse ne kemi një sallë të kuqe e cila diku nisa 400 ulse i ka dhe publiku tjetër mbetet në kamp. Për ata na edhe koncertin e vitit të ri u na u dasht thjesht me i bë dy koncerte brenda ditës që me shumë me sistemu të gjithë. E lira e kësaj kësha dosh më ndërlidh për kërështë e festivali multikulturor tash, është do të më pëlqen ndërlidhja, më pëlqen ndërlidhja. Që është open air edhe thjeshtë i ofron edhe vizitorve të Beratit, po edhe njerëzve të zëllet janë dashamirës të artit, që me mujtë më ardhë dhe me shiju të thëtë një koncert klasik në një atmosferë verore. Dhe sigurisht Beratje është ndoshta një nga kryeqendrat e turizmit të huaj që ofron Shqipëria dhe ka një frekuentim të jashtëzakonshëm, a është edhe
Festivali multikulturor një atraksion i kësaj natyre shtesë në raport me Beratin? Patjetër, mendoj se po. Nga viti i kaluar pak nga eksperjenca që ti pate, mund të kesh një ide raporti sa tuaj, sa shqiptar kalonin në fundin tonë? Po, një përqindje të mirë këto. Konsiderueshme. Po, patjetër. Pjesëmarrja e turistëve, sidomos nëpër këto lloj koncerte që janë pak më shumë klasike, e përzgjedhin më shumë pasi ato kanë mbushur edhe zgjedhin mirë, se këto janë aktivitete që nuk zhvillohen vetëm gjatë mbrëmjeve, por edhe gjatë ditës. Po, është një aktivitet total. Lokacione të ndryshme. Dhe po, dhe mesati kishte edhe kalim në Kala dhe po, këtë vit është përqendruar më shumë në Kala. E kuptoj. Ku jemi dhe neve. Atë lutem me datë 20, sidomos nëse e keni mend të rezia po, agendën. 18, 19, po nëse nuk vini dot me 18 dhe 19, të shtunën me 20 nuk duhet humbur. Të shtunën, kështu që jeta e natës ka filluar të çdojnë në Tiranë, të shtunën 20 korrik, kështu që Berati tani më është afër, rruga ishte e rregullt ndopak apo është rregulluar? Mirë. Qartë, se kishim dhe ministrinë e infrastrukturës në orat 8 edhe letë mos për të kryem. Për nërë gjithë gjithë shumë mirë. Ashtë shumë, ashtu si që duhet jetë. Ndërsa, po ti hedhin pak sytë nga epicëndra e muzikës klasike dhe koncertale që është Italia pak. Ati e shojmë një tradit të zhvilluar që zhvillohen koncertet operistike dhe muzikë klasike në lokacione historike ose në lokacione kulturore. A mos ndoshta duhet të kthyer festivali multikulturor një tradit që të aplikohet dhe në destinacionet tjera turistike historike siç kemi në Shqipëri me tonelata? Sa pyetje e mirë kjo. Nuk e di, kjo është te kanë ndor drejtuesit e festivalit. Besoj se mbase do ishte ishte një gjetje, ndoshta? Se di mbase. Besoj që për nga ana organizative ai mund të smerri vetëm. Mirë vendume, por Berati natyrisht mbetet me këtë festival dhe pse jo të ketë organizime të tjera ndoshta tradicionale që organizohen për qytetet ndryshme. Sikur kjo që ka kriju identitetin e vet edhe të tjera sot. Sigurisht, sigurisht miqtë dashur, Fationi dhe Adelina nuk janë këtu thjesht organizatorë, se nuk janë organizatorë të festivalit multikulturor të Berati, por janë si soprano dhe bariton dhe besoj për ata që kanë informacion bazike dallojnë se kush është soprano dhe kush është baritoni mes Fationit dhe Adelinës në program. Çfarë vepra është? Atëherë, falem dorë. Adelina, madam, për favor. E nga trova, po i gjuhë. Do jetë një program jashtëzakonisht atraktiv. Okej, okay. Më pëlqen kjo, kur nuk la thojë në emra. Nga Italia, të bukur, zema. Me aty ku gjithë zanafira, edhe qyteti i Napolit në bitë gjitha. Ah, aty ku janë gjithë mafiozët, më pëlqen kjo gjë. Nuk më nda trajtojmë që. Për nga muzika nuk do kisha thamë, për nga kështu. Qyteti më shumë histori kulturore në Itali. Do jetë diçka, besoj, mjaft e kapsh me theme dhe për një vesh ndoshta jo shumë sofistikum për nga hana e ndëgjimit muzikës të mirëfillë klasike. Gjithsesi, një fresk veror, me një muzikë jashtëzakonisht të bukur dhe po më pëlqen shumë që organizatorët ja kanë lënë pikërisht emrin e mbrëmjes tonë, muzikë nën yje. Ashtu siç Kalaja dhe emeriton. Emeriton fakt edhe i gjithë Berati emeriton. Muzikë nën yje, miq të dashur, 20 të shtunën, e dini vetë tani, Fetioni, Adelina Fatërmesiti dhe Adelina Paloja në Berat. Në Berat se ngatroni dhe ikni në qytet tjetër, pastaj nuk ka gjë në asnjë qytet tjetër. Në Berat festivali multikulturor i Beratit, në fakt edhe një javë më pas do të ketë aktivitet tjetër të jashtëzakonshëm po në Berat që do të kaloj edhe në Korçë. Më pas mesati është Mik Festival, aty është edhe Invamula e përfshirë. Mesadi. Megjithatë do të dhe një pyetje personale jashtë teme. Ju sigurisht jetoni brenda këti realitetit tonë të përbashkët, si në Kosovë, si në Tiranë, si në Shqipëri. Ore, a keni ju një përshtypje, një ndjesi, ku shihni këtë muzikën e re që del këto jalla, Habib, që janë këto të rejat, këtë trend i ri muzikor nga talavajat e reggaetonit e hip-hop, a keni një këndvështrim qoftë edhe profesional, përveç se njerëzor? Ti u nxjerr pak nga festivali multikulturor i Beratit dhe nuk ishin fare të përgatitur për pyetje jashtë teme. Okej. Okay? Prisë do të pyes për rrogën, pastaj për histori tjetër. Në fakt unë ndoj muzikën në muzikë të mirë dhe në muzikë të keqe. Helbete. Nuk është që nuk ndëgjoj edhe zhandrat të tjera të muzikës, nuk është që jam e koncentruar, do të them vetëm në muzikën klasike, atë vet e punoj, do të thotë, dhe e kam zgjedhur thotë si profesion që rindu me shtru për gjithë jetën, mirë po naturisht i ndëgjoj nga zhandrat e tjera, por muzikën e mirë.
fatkeqësisht, ajo se çka sot po ndëgjojmë për televizionet tona, në tregun ton muzikor, do të thotë në koncertet, në klube. Koncerte për mendimin tim, nuk është të servu muzikë e mirëfillt, do të thotë. As nga ana tekstit, as nga ana zhvillimeve apo linjave muzikore, as që ka ndonjë prurje, theme me originalitet. Mira, edhe ato vokalet mira, do të thotë, cilat veç janë të verifikume, do të thotë si i majmë mirëqena që është të zëjmë. I majmë mirëqena, me gjitha të përgjatë kësaj rrugë po devijojnë, sepse veç shia e publikut ka deviju, dhe këto në fojnë kryesori ala medjave, sepse media do të me qenë baka shumë ato të cilat e imponojnë dhe e sofistikojnë me një farë forme shien e publikut në bërë. Pra, du më thënë, media po bënë punën e mirë në këto momente. Flas për vete. Nuk po them për të gjitha mediat, natyrisht jo për të gjitha programet, por duhet të flasim. Ske pas e hipopista që nga pas të këtu, sa repera me vëndurit në kokë, po kjo është histori tjetër, miq. Po, natyrisht edhe të muzika rap, ka artist mirë, ka, du të thëtë... Cila është kënga jote rap e preferuar? Rap artist, ja, shef që më provokove. Do të me mendu tash pak. Kemi kohë deri në orën 10:00, jemi në transmetim të drejtë për drejtë, miq të dashur. Jemi me dy artistë të muzikës klasike, sopranon dhe baritonin në studio për festivalin multikulturor të Beratit mos harroni 18:20, siç e dash pak më herët. E mendove ndërkohë se dash kohë, nuk është që të ndigjosh. Jo, unë fillova të mendoj që pasioni po bisedon tash edhe pak kështu një parë. Jo, jo. Fatit ke preferenca nga këngëtarët modern? Jo, nuk kam. Apo kjo të infektohesh? Jo, nuk është punë infektimi, është gjë çdo muzikë që mua më duket e bukur, edhe nuk është që kam një këngë apo një artist. Taj, një artist që doja veçoj nga tjetër. Çdo gjë që mua më duket e bukur, mund ta dëgjoj dhe mund ta në kohën e lirë. Madje në kohën e lirë nuk është që mund të shohim që të dëgjoj muzikë me fillt klasike, sepse dua të shlodhem, dua të dëgjoj një muzikë tjetër, kështu që ajo që vetëm pëlqen, e dëgjojnë që s'pëlqen, e ndrojnë. Çfarë vart nga radio, domethënë, ku të filloi radio? Më pëlqen, më dhe kam një përshtypje se e di ku e mban radion, përveç se te In Radio 105.7, miq të dashur, aty ku jemi edhe në këto momente, e mendove ndërkohë se dash 10 minuta. Nuk po mundem një titull me von. Po kam mjaft till, nuk po mundem një titull me. E kuptoj, djalim Armendër Çepagishit këtu. Ati, mi, ti duhet kisha ditë që brengam, për tymi që është kështu. Në mes dy botëve, mes dy botëve. Ka shumë artist mirë dhe nga këto fusha tjera, vërtet, shumë artist mirë dhe nga Kosova dhe nga Shqipëria. Po, Noizi dhe Fero, nejse se nuk e kisha seriosisht te kjo pjesë, te kjo momenti. Po i pyesni më fakt të ndjekë, si ta në që nga ora 7:00, se cila do ishte rroga e tyre ideale. E kanë artistet e operas një rrogë ideale, se unë se kam i dhe në nivellin e pagesave që ju merni, po shpresoj të jetë sa më shumë. Keni një shifër me sa dhe ishit krashur në muaj? Heshti varri. Ma hapë kjo tema, tani. Apel për Ministrinë e Kulturës. Ja, nuk, tani, gjithmonë do ketë, ka vënd për përmisim. Edhe, si kur tjetë më, shumë më mirë se ka që, po, edhe aty ku ne do donim, prap do duham më mirë. Por, se tjetë pak më mirë, nuk është që... Pak fajn, do... 15%. Adelina, se ju punoni me euro në Kosovë. Po çka them, vlera monetare është shumë shto diskutabile, sepse ti mundesh kushe disa ta kesh pagën dhe ketë në varë sa sa ti. Sa të do shpirtin. Si menajgjëm, po. Me gjitha të them, se për momentin nuk është e knaqshme, do të thot ajo... një vlerësim për artistët. Një vlerësim për artistën dhe për punën e cila bohët. Në Kosovë ka lëvizje pozitive në këtë aspekt dhe ka mundësi të ndryshme do të thotë për artistët që në disa sfera të punojnë në mënyrë thjesht të qëndrojnë mirë nga ana ekonomike. Dakor, megjithatë interesante duket se përveç se importojmë shumë këngëtar modern nga Kosova, po fillojmë të importojmë edhe këngëtar operistik? Patjetër. Apo është një shkëmbim i vazhdueshëm që ka qenë? Si ka funksionuar, nëse ke informacion të udhëm? Gjithmonë miqtan nga Kosova kanë një karakteristikë shumë interesante dhe që e kanë edhe ndërbreza që e bindëton nga zëri të tyre shumë i bukur. Njëpte. Që edhe më thënë e karakterizon. Edhe pëse s'kam pasur atë shkollën sovjetike që kemi pasur në përgjithsisht, apo e njët ka qenë në shkolla? Jo, nuk ka qenë shkolla njët. E kupte. Po, këtu është një tradit ma e vjetër e këndimit. Edhe me rept. Ndoshta edhe me rap. Siç thosht edhe Bajroni, të rap të bitës shqipes edhe te këndimi, edhe te këndimi. Por sot po m'vjen mirë që pikrisht këtu po tregojmë që jemi një, sepse jo para pak kohësh na edhe në Kosovë kishim artist nga
nga Shqipëria, pikërisht në koncertin kur po festonim 20 vjetorin e qlirimit të Kosovës në një koncert gjigant që ishte në Shesh. E ndoqë me përtonë në përtonë. Dhe, dhe kjo farloj shkëmbimi kulturor, për është shumë evident, edhe, shumë i knaqëm dhe për rezultant shumë i sukses shumë. Edhe ashtu duhet, e ndërko, sigurisht që nuk keni pëse të keni preferenca nga muzika moderne, por nga repertori klasik pa tjetë që çdo artist që lëvron dhe punon ka një moment maksimal, ka një preferencë të vetën. Ju cilin do veçonit, të lutën Fatjon? Unë do veçoja më shumë Verdin. Verdin? E kuptoj. Për të Adelina? Verdi pa dyshem. E kuptoj. Mu më ka pëlqy shumë edhe vazhdojnë të më pëlqaj edhe marë si shkun vetë edhe Mozartin, sepse thjesht aty nuk je ku se ku të fshihesh dhe në qovë se do në me punu teknikisht mirë dhe tëtë me Mozart je. Te ustaj s'ka lafë, do më thëmë për ta përfshi me një shprehje banale të gjithë gjënë. Ndërkohë, miqtë e dashur, Fatjon Mesiti dhe Adelina Paloja në studio për festivalin multikulturor të Beratit i cili do të zhvillohet të entë, të prendat dhe të shtunë 18-19 20 korrik 2019, e diun. E keni pak me qeftë nga Tronin Plus, është herët. Si do i ftojmë njerëzit që të vinë në Berat, përveç Beratësve, këta të Tiranës, këta me makina, me gjëra kështu? Të organizohen vetë, besoj se të gjithë. Okej. Kjo ishte ftesa, kjo ishte shumë apeluse. Kështu mundo pak më shumë, po dejë. Pak kështu. Ju ftojmë. E jani në një akut, jo, s'kemi bërë sfare stërvitje për sot. Ne mendojmë se do na deshit edhe pak kafe këtu që na mezët filloni tani në varsësi të performancës. Edhe pastaj mund të filloni me vokalizat, por i ftojmë gjithë njerëzit me 18, 19 dhe sidomos me 20 të ende frenten shtun në festivalin multikulturor të Beratit, pa shkak që ne i dham pun shumë pak rëndësi natës 20, natës përmbyllëse, sepse jemi neve. Por ka dhe aktivitetet tjera me datën 18-19 gjatë ditës edhe në mbrëmje, di që është një grup austriak, një grup polifonik grek, mos gaboj, dhe një kori i vajzave, është shumë aktivitetet tjera nga mëngjesi deri në mbrëmje, për të fërë DJ në për rrugë ndryshme. Në për rrugë ndryshme, dhe i gjithë Berati dhe jetë skenë. Dhe jetë fest. Kryevepër, miqtë të dashur. Ti përcjelli me ndërimit të rastit, juve ju falenderoj shumë, pyetja është këngëtarët dhe sopranot dhe baritonët, a u bindet që kështë emisioni me mirë mëngjesit? Pa tjetën. Kështu të më thuje shpejt pon, se nuk e nëze angthi, mi të dashë i përcjelli me ndërimit të rastit, dhe rikëthejme pas publicitetit, ndaj që ndroni me në. Falenderoj. Falenderoj.